Rreshtet e shumta të shiut të rëna gjatë muajit janar kanë krijuar probleme në Bulqiz. Ujra që dalin nga galeritë e kromit të minjerës të Bulqizës përfundoi në hyrje të lagjes së vjetër. Sasia e madhe e ujit aty të jep pamjen e një lumi. Prezenca e ujit ka shkaktuar probleme në rrugë, pasi ka sjell me vete edhe gur apo inerte të tjera. Kanali kullues ansor nuk e ka përballuar gjithë sasinë e ujit, duke bërë që ai të vërsoj përmes asfaltit. Situatë problematike vijon të jetë edhe mes dy lagjeve të qytetit të Bulqizës. Uji ka pushtuar rrugën lidhëse mes këtyre dy lagjeve. Për shkak të nivelit të madh të ujit të krijuar aty, shumë jetë nuk lëvizin. Ndërkohë, problem në këtë zonë mbetet kanali ujmbledhës mes dy lagjeve. Mos funksionimi si duhet i këtij kanali ka bërë që ai të mos e kryej funksionin, pasi nuk e përballon gjithsasinë e ujit që mblidhet nga lugina që nga qafa e buallit. Qytetarët thonë se situata duhet zgjidhur, pasi sa herë ka rreshje shqirash, e njëjta problematikë është aty. Po ku ti u ndryshe, nuk po merr si dhe fare. Po si e kanali si më. Morë të poshtë dhe dilë e kanali e që më tonë, edhe dilë ti. Po te për problem më shë që janë po në më zi. Që problem është? Si me të po po të po. Kjo ditë, se ditë që hapo kanali në nuk pa duhet. Po se si me të po të po. Ashtë një problem pa tjetë, sigurisht e e gjithë të tohë. Duhet papje. E kanë hapë disë herë, po prapë i blokuva, Po gufu, pjene, këtë ujtë më rapë. Se të kalu e në komë, disa ditë unë furgonet, po të kalu e. Më problem bete lëvizja e kombësorëve, pasi rruga mbulohet e gjitha nga ujë.